Ishte ky pra vlerësimi i Ministrit të Drejtësisë për ligjin e dëmshpërblimeve, por shmendojnë vetë ishtë të përndjekurit politik. Ne kemi tëftuar në studion ton të New Yorkut zotin Lek Miraka, ishi përndjekur politik. Zoti Miraka, mirë dita. Mirë dita. Zoti Miraka, si e vlerësoni ju atë reangazhimin e qeverisë shqiptare për dëmshpërblimin e ishtë të përndjekurve politik? Duhet të theksoj në këtu se ne falnerojmë në radhë parë kryeministin zotin Sali Berisha, i cili e bëri të mundur aprovimin e këtij ligji në kuadrin e asaj kontratës madhe që në vitin 1994 Partia Demokratike nënshkroi me popullin shqiptar, pjesë e cilit jemi edhe ne. Parlamenti aprovoi një ligj që mund të konsiderohet për kushtet ku jeton që në gjindet sot shoqëria shqiptare mjaft të mirë. Por zbatimi i ligjit, ashtu siç ndodh shpesh tek ne, ka që bëjmë ligje të mira dhe në zbatim pastaj i koklavisim, ky ligj psoi të njëjtin fat. Kur më unë personalisht kam qenë i dënuar me burg dhe me internim. Kur jam dënuar me burg dhe me internim, kam mjaftuar vetëm 3 fletë që mund të më jepen 10 vjet burg. 3 fletë. Ndërsa sot për të marrë dëmshpërblimin, ne na kërkohet të plotësojmë një formular që ka 15 fletë. Dhe na kërkohen gjëra që me një fjalë na kërkohet që ne ta provojmë se kemi qenë të dënuar politik. Në një kohë kur vetë përpilimi këtij formulari vërteton se Ministria e Drejtësisë dhe organet kompetente i kanë të gjithë dokumentacionin e nevojshëm dhe për të shmang këto formular që janë krejtësisht pa nevojshëm. Ligji e përcakton qartë, thot koha e hyrjes në burg ose në internim dhe koha e përfundimit. Ndërsa këtu në këto formular na kërkohen të gjitha etapat e lëvizjeve që kemi bërë nëpër burgje apo në kampet e internimit. Unë kam qenë 2 vjeç kur jam internu. Nana ime sot është një nër ato që ndoshta e vetmja që jeton nga periudha e internimeve të para të 45-s. Ajo nuk mund të maj mend se sa herë kemi lëviz ne në për kampet dhe burgjet e internimet. Ne kemi jetu në kohën e internimeve në kamione, si për kamioneve që në lëvizin nga një vend tjetërin. Nërsa në për burgjet, ne në kanë lëviz, po ligji nuk thot që ato që kanë në qenë në burgën e Spaqit, apo në burgën e Qafbarit, apo në Burrel, do të dëmshpërblehen ndryshe nga ato të qafës të Ballshit. Ligji përcakton qartë, thot, ditën e hyrjes dhe ditën e daljes nga burgu. Këto formular janë kriju kastile, vetëm e vetëm që të na krijojnë pengesa, na sorollasin dhe të afrohet data e 19 vjetorit të vitit 2008 dhe ligjet të abrogohet. Po, juve pra, me sa kuptoj unë, e shikoni këtë procesit të zvaritur, zoti Mirakaj. E ja dhe ligji pa dyshim është i vonuar, këtë gjuam edhe nga vetë Ministri Drejtësisë. A ju justifikon këtë vones të paktën masa e dëmshpërblimit që është vetëm 20.000 lek me sa di për një ditë burg? A është kjo një mesatare e drejtë si pas jush? Shiko, Rudina, unë nuk du të diskutoj masën sa e drejtë është masa e vlera e dëmshpërblimit. Rëndësi këtu në këtë moment ka që mos në talën me ne, mos në ofendojnë me, janë po të njëjtët njerëz. Zoti ministër foli shumë bukur, unë e kuptoj atë djalë, se është si fëmijët e mi që kanë lindur në kampet e internimit. Por fjalët e bukura nuk vlejnë asgjë. Njerëzit janë të lodhur, të vish nga puka, nga Vërmoshi apo nga Konispoli, dhe sorollatesh me ditë të tëra për të gjetë se kur ke lëviz nga një kamp në tjetër, kur ke lëviz nga një burg në tjetër. Gjëra që i kërkon këto formular edhe që vërtetojnë faktin se Ministria e Drejtësisë dhe organet kompetente i kanë plotësisht të gjitha të dhënat të detajuara, gjë që hedh poshtë edhe atë mjegullnajën që është përhapën në opinionin shqiptar se janë zhduk dosjet. Dosjet, ky formular e vërteton se janë plotësisht të eksakte, ashtu si që mund të themi se ato hipotekat e kohës zogut, kaq perfekte janë dosjet që na kërkohet sot ne të plotësojmë. Na thohet që për kohën e internimit 45-54 do të dëmshpërblehet. Nuk diskutojmë masën, 1.000 lek apo 2.000 apo 5.000, shteti bën aq sa ka mundësi. Rëndësi ka ky fakt se unë kam marrë në Ministrinë e Mbrojtshme
që zoti ministër thotë lehtësuam se do të bëjmë se do të bëjmë atë. Dhe kam marr dokumentin. Gjashtë këtë dokument që tregon se nëna ime është e internuar nga viti 54 deri në 75 dhe nuk ka në arshivin e ministrisë mbrojtshme ato që kanë vënë dispozicion ton, nuk ka asnjë dokument që të vërtetojë se ku ka qenë nga 45 deri në 54 pikërisht periudhën që dam shpërblehet. Edhe këto dokumenta nuk janë të pranueshëm sipas këtij ligji, se nuk kanë kohën e vendimit dhe datat, se ne vendimi internimit jepesh çdo 5 vjet. Ne asnjëherë nuk na është komunikuar numër vendimi apo të tjera. Unë edhe kur kam dalë nga burgu, më është dhënë një letër e thjeshtë, e cila më është, kam qenë detyruar ta dorëzoj më në 3 ditë në degën e punëve të mbrojtshme. Kaq ka qenë njohuria ime me ligjet e asaj kohe. Tashti na thonë që të plotësoj këto, si mund të plotësoj unë këto dokumenta, kur si plotësoj dot unë, që e kam një farë përgatitje, si do i plotësoj e fshatari, zgjidhja e këtij problemi, zoti ministër, është shumë e thjeshtë. Ju i keni të gjithë të dhënat e nevojshme për të gjithë përsekutumit politik. Si mas ligjit, përfitojnë tre kategori, përfitojnë ato që janë gjallë, përfitojnë trashëgimtarët e parë, përfiton edhe thesari i shtetit. Pra, nuk ka asgjë më të thjeshtë. Botoni listat e të përsekutumve, ai që nuk e gjen veten se emrin e tij në listat ose ka gabime, ai atëherë ti drejtohet gjykatës a ju a kujt do tjetër. Por ju botoni listat, dërgoni fondet dhe listat në banka sipas ligjit dhe njerëzit atje, unë për shembull mund të shkoj atje dhe të vërtetoj vetëm identitetin tim. S'ka nevojë tjetër për gjë tjetër, të dhënat i keni ju. E ata shikimtarët le të vërtetojnë atë që duhet sipas ligjit dhe ato që nuk kërkojnë, që kanë vdek ose priftërit për shembull, të cilët sipas këtij ligji janë përjashtuar, shkojnë në thesarin e shtetit. Pra jemi tre kategori, thesari i shtetit, njerëzit që jetojnë sot dhe trashëgimtarët. Po. Zoti Miraka, Këshilli i Evropës i ka kërkuar të gjitha vendeve ish komuniste që të miratojnë rezolutën që dënon komunizmin, kërkon në zbardhjen dhe dokumentimin e krimeve të komunizmit dhe i kërkon këtyre qeverive të marrin masa për rehabilitimin social të kësaj shtrese. Përse si pas jush, Parlamenti Shqiptar nuk e ka miratuar ende këtë rezolut? Po, kjo është fare thjesht, për arsye pse nuk e ka aprovu Parlamenti Shqiptar këtë rezolut. Në Parlamentin Shqiptar, fatkeqësisht, ka një sasi të madhe elementës që janë përgjegjës direkt për krimet që janë kryer në Shqipëri gjatë periudës regjimit komunist. Nuk mjafton vetëm vullneti i Sali Berishës që të imponoj zbatimin e këtyre ligjeve. Duhet të përkrahet nga të gjithë forcat. Fatkeqësisht, Parlamenti Shqiptar është mjaft i inkriminuar me krime, me dosje të cilat ato thonë që nuk janë, por aplikimi i këtij formulari vërteton se dosjet janë plotësisht, se derisa mua më kërkon, se ditën kur kam lëviz nga jetësia, kur kam lëviz nga njëri kamp në tjetër, kur kam lëviz nga një burg në tjetër, tregon se dosjet janë. Nuk ka vullnet për të dënuar krimet e komunizmit. Nuk mjafton vetëm një rezolutë aty se ne dënojmë krimet e komunizmit. Krimet e komunizmit duhet dënuar konkretisht. Sot fatkeqësisht, mas revolucionit vonuar të 97-s të quajtur, revolucionit mafiozo-komunist, në Shqipëri partia më u kujdes që në organet e dhunës, si që qunta ajo dikur dhe që ishin arma e dashur e partisë, të kthehen po të njerës të cilet ishin për para ngjarjeve të vitit 90. Dhe sot fatkeqësisht, mund themi se mbi 90% në Ministrinë e Drejtësisë, në SHIK, në Ministrinë e Mbrojtshme deri diku ka një farë ndryshimi, ndodhen po të njëjtët element, të cilët jo vetëm që pengojnë dënimin e krimeve të komunizmit, sa ato po të dënohet dhe të zbatohet rezoluta e Këshillit të Evropës, ato nuk duhet të jenë mend ato poste, se kanë kryer krime kundër njerëzimit. Aty, por dhe tashti po tallen edhe me ne. Na thonë se po ne po kujdesemi, po ju aksejmë, dhe në fakt nuk janë duke këthy asgja, janë shyrtu 4.700 kërkesa, si shta zoti minister. Po sa janë qëjtë regulatate, nuk e tha zoti minister. Atërë doja të prekja dhe një aspekt tjetër, në Shqipëri ka 7 shoqata të përndjekur e politikë, dhe asnjëra ato nuk kanë qenë një presion real për politikanët dhe qeveritarët. E ka dëmtuar kjo përçarje çështjen tuaj, pjesëmarrjen tuaj në jetën politike dhe shoqërore të vendit, zoti Mirakaj? Kjo është më së vërtetë.
krijimi i këtyre shoqatave është bërë në mënyrë spekulative. Ne kemi pas një shoqat e cila u manipulu mjaft keq dhe qoj në shpërbërjen e shoqatave dhe është për të ardhë keq për arsye se ne kemi të njëjtin problem. Të gjithë ato që bëjnë pjesën këto 7 shoqata kanë të njëjtin problem, integrimin në shoqëri dhe dëmshpërblimin. Pra është një sforcim i tepërt, ne kemi gjetë vetën, si thush, në shtetin që kemi pasur në periudhën, sidomos në periudhën 92-97 nga Partia Demokratike, kemi shpresojmë prap tek Partia Demokratike, për arsye se shoqatat janë bërë pothuajse të pavlefshme. Zoti Miraka, ju faleminderit për intervistën. Ju faleminderit për ftesën. Zoti Lek Miraka, ishi përndjekur politik, foli drejt për së drejti nga studioja jonë në New York.